Kam një problem shumë të madh, Rozi. Doja ta ndaja me ty, me djemt, me Arin, me Arbionin. Ha, ty problemi që do ta ndash, ta hambe ne. Jo. Më shqetëson shumë Andrelini. Andrelin Prifti, gazetari ynë. Se çka? I është shqepur Kurçovës, moj motër. Ka gjetur nuse? Po të këtë se pa. Po të trashigosh, me Andrelin. Andrelin, ka ditë shka se nuk ka mundësi të shkosh aj shpesh në Kurçovë. Pse shkove, pse shkove? Ose Kurçova është një qytet shumë problematik. Po? Ose Andrelini ka ndonjë problem zemre. Kjo gjuna do jetë se e pa asështë. Sentimental në atë zonë. Dhe një e dy shkon pikërisht në Kurçovë. Po bravo, të shofë, Madrelin. Problemi që ka sjellë këtë radhë është vërtet shqetësue, sidomos për banorët e ish fermës Partizani në Kurçovë. Se çfarë ka ndodhur? Vetëm pak kilometra larg qytetit, të cilët vuajnë çdo ditë prezencën e mbetjeve në një terren të hapur fare pranë banesave të tyre. Kjo është e tmerrshme, si është jetojnë banorët. Është vërtet e tmerrshme, buri, sëmundjesh, një erë e tmerrshme. Situatën na e sjell tani Andrelini Prifti. Ferma Partizani në Kurçovë prej vitesh ka shërbyrë si një vend depozitimi për të gjitha mbetjet urbane, jo vetëm të bashkisë të Kurçovës, por edhe të njësive të tjera administrative. Tonelata të tëra depozitojnë këtu çdo ditë, duke krijuar kështu një shqetësim madhor jo vetëm për mjedisin, por edhe për komunitetin që jeton këtu afër. Mungesa e një landfilli ka krijuar këtë situatë e cila është të shqetësuese. Jan pikërisht institucionet ato që duhet të marrin masa dhe të planifikojnë projekte strategjike për t'i dhënë fund një herë e përgjithmonë këtij alarmi mjedisor. Në djenin tonë her pasere këtyre mbetjeve u vihet edhe flakat, çka përbën një tjetër problem. Ky vend depozitim i këtyre mbetjeve u ka shërbyer vetëm një kategori të caktuar, të cilët kanë parë një mundësi jetese. Njerëzit së muren, nuk del do t'jashtë, ma shfrym. Ata vidhë do t'i heqim, do t'i heqim, ma si heqin. Ju si banor këtu e keni ngritur në njerëz të shqetësim? 100 herë. Neve kemi 15 vjetë këtu. Ka në ardhë në Luma, se në Morava, në Ura, tra këtu vinë. Edhe nuk rritë, e shumë ma i rirandë. Problematik e shumë. Doa që tjetë i pasër. Ti e jërtë keqë e vazhdimisht, natë për natë. Po të vijet flaka atyre ati, neve nuk rrim do të këtu. Po ta kanë ardhur atë bashkisë, gjithë një aty. Thanë se kur do t'i thurin, do t'i bëjnë, kështu që mos lejo të asin gjemë ma ati, po. Nuk është bërgjë? Jo, deri me një. Ti hegje, ti pastrojë, ti regulojë, të marim masa për këto. Po dojgjën, është ma keq fare se të mytë ty mire. Ndo t'i ajri që vjen këtu, ja. Po, që a drejtare dhe sëri do të mrenë ati. Me sa vjen dhe rëndohet situatë? Po si, dytërimisht rëndohet, jemi të smurë me hazëm, me tëra, me gjitha. Pa brengë është, për ta të bëjmë. Ku të qojmë? Vjen e rekeqe, vjen. Po, qari, qari, një aron e let pjepri. E ke gabim, e ke gabim, nuk është aron me let pjepri, është shumë aroma pjepri të leta dhe të rënda bashkë. E, ta me ndoshë që mbetjet urbane depozitohen prej vitesh në atë territorë. Banorët me azëm shokufjore, me azëm, nuk hapin do të pëngjere. Me azëme, nuk janë vetëm alergjit problem, janë 10 sëmundje që mund të rezikojnë seriosisht banorët pikërish nga prezenca e atyre mbetjeve që e thash edhe pak më parë, depozitohen prej vitesh në atë teritor. Po pse, kush i depoziton shokufjori, kush i merë përgjësit për këtë gjë? I depoziton një shoku im. Po kush i merë përgjësit shokufjori? Ti e di që pai është për herë? Jetim. Ha, pra, të ndjekim pak çfarë i ka thënë specialistja në lidhje me problemet që sjellin pikërisht hedhja e mbetjeve urbane në atë teritor. Sërish, Andrelin Prifti. Po i drejtojmë drejtorisë së shëndetit publik në Kurçovë, duke qenë se edhe aty ekziston një zyrt e higjienës, e cila ka përgjegjësi dhe rolin e saj, jo vetëm në monitorimin e situatës së ambientit aty, por edhe të grumbullimit të gjitha ankesave shëndetësore që mund të vinë nga komuniteti. Shkojmë dhe pyesim.
Në lidhje me ankesat e ardhura për landfilli, kemi konstatuar se gjendja e tij është vërtet problematike, por shpresojmë që nga institucionet shëndetësore dhe njësia vendore duhet të zgjidhë ky problem një herë mirë me një investim, dhe kjo zonë do të mbyllet përfundimisht që mos ketë më probleme për komunitetin përreth. Ju si inspektor keni qenë vetë në teren, çfarë keni konstatuar konkretisht aty? Ne aty kemi konstatuar që mbetjet hidhen në teren të hapur. Sa negativisht të ndikon një ambient i tili ndotur tek shëndeti i njerëzë? Po, normale që shumë është gjë vërtet problematike, ndikon negativisht në shëndetin e njeriut. Në radhë të parë është ambienti i pastër që të kemi një shëndet të mirë. Ka panon në fakt që ankojnë që kanë shqetësime, qoftë alergjike, qoftë përfrymarje, në azëm për shumë? Po, ndodhin këto rase dhe vërtet janë kanë të drejtë. E tyre, tata. Po, ne jemi në djenit të kësaj problematike dhe i kemi berë dhe shkarisa më vonë një institucionet për kaci, kemi komunikuar me ta që gjendja herë pasire tjetë në kontrol. Mirë po, një zgjidhje e që ti ipet këtë problemi është vetëm investimit. Pra, të këtë situata nga specialistja, situata është? Shqetësuese, është vërtet problematike. Vetëm një investim mund të zgjidhë këtë situatë dhe mund të shpëtoj banorët një herë e mirë nga ky tmerr, është tmerr i madh për banorët e zonës. Vërtet. Nuk e lame kaq, shkuam edhe në bashki. Sa mirë. U fol edhe për investime. Lëre, sa bashkia. Tani e rëndësishme është bëhet projekti, moj. Se kur ke projektin, ajo bëhet brenda ditës për 24 orë, ta hedhin në tokë me ta pastrojnë. Dhe unë jam e bindur që kur situata të normalizohet, dhe kur të jenë zgjedhjet e reja, banorët e zonës do e kërkojnë atë landfill të improvizuar. Atë erë, pjepri. Për të vënduar në kokë, kur i dëgjon. Jo, ne do t'i vëmë në gëndë, se do kërcim. I vëmë edhe duart në kokë, për çkim pak të bashkia e Kuçovës. E të shkojmë. Jemi për në bashkisë të Kuçovës, kemi ardhur për të interesuar se nëse do të ketë sa afërmi një projekt për të dhënë fund njërë dhe për gjithmonë, gangrenës së mbetjeve urbane, cilat vazhdojnë të depozitohen si që pat në ish fermën Partizani. Shkojmë dhe pyesim. Që në shtator të vitit 2018, ka nisur projekti Zviserian. Bëhet fjalë për 5 bashkitë e qarkut të Beratit. Ky projekt është ndarë në 2 faza. Fazën e parë, ku ka të bëjë me ndërhyrjet imediate, dhe faza e dytë ka të bëjë me një investim tjetër që ka të bëjë me landfillin rajonal të qarkut të Beratit. Ne jemi duke punuar shumë seriozisht dhe jemi në fazën e implementimit të investimit, ku jemi të akordsuar që të bëhet rehabilitimi me masat përkatëse, si që janë rrethimi i gjithë vendepozitimit, ndërtimi një arginature nga pjesa e pasme ose veriore përëndimore. Është një sipërfaqe për rreth 20.000 m2, e cila do ndahet në dy pjesë. Pjesën përëndimore do të kalojë në pjesën lindore, do të jetë zona e re e depozitimit, ndërsa zona tjetër do të jetë zonë mbyllur e cila do ndjeshet sipas VKM-s 389 për landfillin e mbetjeve. Është llogaritur dhe një sipërfaqe prej 7000 m2 që do të përdoret për riciklim dhe kompostim. Do të bëhet sistemi i kapjes gazit. 20% i takoj bashkisë të investimit total. Ky investim mund të shkojë rreth 600.000 euro. Rruga ajurse do të bëhet nga bashkia. Me këtë investim, me këmbgulin e kryetarit të bashkisë, do të jetë një zgjidhje shumë e shkëlqyer për ne, domethënë. Jemi gati dhe që sot që të filloj puna. Po kërkojmë këmbgulje sa më shpejt që të filloj investimi. Duhet të siguroj ata në emrin e kryetarit të bashkisë që për një periudhë shumë të shkurtër do të marrin fund një herë e përgjithmonë ajo ndotje apo problematikat e tyre lidhur me vendpozitimin. Po pra, shoku Fiori. Po kërkoj me këmbgulje që puna të nisë dhe kur kërkoj diçka me këmbgulje, fitohet, përfundon me këtë investim. Ja sa të investoj, shoku Fiori? Merr fund kjo punë. Pritse ka dhe disa faza. Sa të filloj fazën e parë, se po mbaroj faza e parë, iku dhe e dyta. Ikëm direkt e pesta. Pra, ai landfilli që do bëhet atje. Për gjithë qarkun e? Nuk e di. Do shkem bëjmë foto pastaj. Foto. Ai bukur do bëhet. Foto se. O zot, o zot, o zot. Unë do bëj kriminalin. Si ja shteti do bëj, thashun banorët. Do shkem çtu në dirt shtrihemi atje të flem shoku Fiori. Ashtu ë? Me ngjyra, me ngjyra, po pse qeshni zoti kryeministri? Me kaq pse qeshni? Çfarë ka për qesh? Çfarë ka për qesh? Ne nuk i lëm gjërat në mes rrugës. Jo, jo, gjithë ato që duhen bër.
mund t'i bëj vetëm Partia Socialiste e Shqipërisë. Në çor, na thoni orën, vetëm orën, ju lutem zoti Kremisë, se po na punon ora neve. Po tek Agjencia Rajonale e Mjedisit. E diti çfarë kanë thënë? Çfarë kanë thënë? Vlerësinë ka për situatën aty? Çfarë vlerësinë ka? Çfarë diskutoni aty? Këtë takim bëjmë ne, me çfarë ke me kemi me takimin. Si vlerësohet nga institucioni juaj që është një institucion agjenci rajonale? Po, po. Ëh, lidhet me mbetjen e vetë rrumimit të mbetjeve të tjera e ka pushtetin vendos. Po, atë jo zgjia u rregu, ne kemi vetë atë. Në aspekt të përgjithshëm ne i trajtojmë ato. Së vetë zë ty kjo lidhet me atë se sa pushtetin vendos. Për ne ka pesh. Përderisa Çfarë mua pasa për dy? Ka bërë një marrëveshje të përbashkët me pushtetet vendore të tjera për krimin e një ndatfili të përbashkët. Dhe unë këtë e di nga ai, i kuqoftë, janë kodin e një riaftësimi të vetë depozitimit të mbetjeve urbane ekzistuese për to 4 vjet. Çdo me punë këto. Ne to i kemi trajtuar ai rasti i kuqoftë, janë edhe raste të tjera. Do të thonë edhe bëra atje edhe ju s'keni asë raporte asë? Marim dhe rajan, ne i këte, u rrulluan kajt me dhe urbane, kajt të vit, kajt këshu, kajt të... Këto, do, do, pra, në keni këto? Po që do ato, ato, nuk janë lirë ato me këto, se sa t'ka dhe dhe e si është gjendja sot, do to e i, perspektive është gjendja e një landfili rajan, hajnë. Unë, të ditë kam kërkuar, me hamë në skuteratit, me një takim në bashkë, për ti, pa dhe për mika ti. Por që, jenë të një që situatë shqetsu se jenë, kjo është të patë skuteratit. Po që si jemi në si jemi tërsi, ne kemi dhejmë informacione për të burqaj, api, ku ato ki vejmë që do të gjithet kjo, do të gjithet, do të bëhet menaxhimi i më mirë i mbetë. Që jenë shpresë shpres institucione edhe për këtë të Kutçovës, apo i Lanë? Po që është, ta them me si jetë, me them shumë shumë shumë. Së ti më shumë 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 shumë. Juve të qikoni si situatë ambientale atje? Që duhet me nga qëkor a i vetë jeshtë, dhe sa të bëjmë zhide me të rrimë me atë rajonat. Po përse dhe do është stimulajtë dhe ja, plaku e kuptuan që pushteti i vendor është strumullari i kësaj pune shokofjore. O zot, ku mi gjen këto fjalë, Rozi? Ku mi gjen? Sofia. E pash me vëmendje, endoqa. Endoqa, ëh? Nuk ka gjë në dorë, nuk ka gjë në dorë. Ama raportet i bëjnë. Pa pa pa. Në fund do ta fit me këtë, ta fit me këtë. Informacion. Ne bëjmë ne këtë vend. O nuk e bëni. Askush tjetër. Po, nuk e. Jo, plaça unë, plaça unë. Më plaçi sit, më plaçi sit. Sa i the kryeministit këtu, po. Unë qërofsha, më qërofsha për ty unë, qërofsha. Të shoh unë që të mos shosh ti. Agjencia Rajonale e Mjedisit nuk është se ka gjë në dorë. Asgjë. Po çka ja informacionin ka në dorë, merre jepe, merre jepe, merre jepe. Po tani, merre jep, merre jep, ç'të të them unë? Kan marr masa edhe për bashkinë e Kuçovës, a? Do marrin masa heqin klasa. Do lutem shumë. E di çfarë masash kanë marr? Mamë. Do tregojnë vendin? Ja, ta ndjekim shokufjorin, ta ndjekim. Ne marr dy masa administrative ndaj bashkisë Kuçovë. Një kemi marrë në 2014 ndaj titullar, ta teshje. Një e morëm vjet në Korik. Në 2014 në qershor 2014 është marrë masa administrative 5 milion, kurse në vjet është marrë masa administrative ndaj bashkisë për mos pajisje me lejen e mjedisit. Si paraqitet gjendja atje? U vështi e këtë nuk kemi inspektuar. Vend depozitimi. Këto ditë, këto javë, mos fillojmë inspektimin. Po tani ka lejen e mjedisit në peshkur? Po të çfarë do të bllokojmë? Nuk e ka fuqinë institucioni juaj të detyrojë bashkinë e Kuçovës të paktën të pajiset me lejen sado që mund të ketë ndonjë projekt të afër, por deri tani ti thua që operon pa leje. Ka qenë të detyruara bashkia dhe konkretisht bashkia e Kuçovës të pajiset me leje mjedisore? Do vend depozitim do të pajiset me leje mjedisore. Që i bie nuk ka patur asnjëherë leje mjedisore, them se. Jo. Po jo pit vjet. Po si vjet? Shikojmë duke par duke bërë. Mund të gjobisim me ligjin për leje, mund të gjobisim me ligjin për që jave gjobën titularit. Këtë menajgjim të mbetjeve. Sa mund të shkoj gjobë që mund t'i vjetë bashkis? 3-5 milion të vjetëra. Në të shkoj do të bëj bashkia në momentet, sa ta janë duke pritu një projekt, por nuk djetë se kur do filloj? Rezo, mos ke probleme, mos afrot plerat, mos t'i e probleme. A e shkeli ligjit, të shkeli se më pak ligjit, të justifikosh. Rezo, e ver tabel, ver... Mirë menaxhojmë më saktë. Ja, masat administrative janë marrë. Shtude, tani nga gushti e këtij nuk është se ka bërë ndonjë inspektim, po ja do shohim këto ditë mos fillojnë ndonjë inspektim. Po të presin inspektor gadget të vi që ti pastroj punën. Ju bëni çfarë doni, në fund të fundit edhe ndonjë lek punë duhet ta bëni. Po. Problemi është që ata banor vuajnë çdo ditë, jetojnë çdo ditë me këtë situatë skandaloze.
Ndaj masa duhet të jenë të menjëhershme. Nuk pret puna, jo projekti, jo faza e parë, jo faza e dytë, jo, jo. Po pra s'pret puna, si vjen erë ti muhabeti. Pasojat janë të të mërshme për ata banorë. Prej vitesh jetojnë me mbetjet urbane të hedhura në një territor fare pran banesave të tyre dhe situata është vërtet shqetësuese. Unë nuk po them që ju nuk e dinit, se ju e dini këtë. Po kur bëhet publik rasti, si kur edhe lëvizin pak gjëra. Lëvizin shumë Shokofjori. Uroj që të fillojnë të lëvizin me njëherë pas transmitimit të emisionit tonë. Nëse nuk lëvizin, atëherë Andrelini... Do lëvizi Andrelini, pra. Do vi sërish në Kuqovë. Të shoh se çfarë bëhet dhe ne nuk do t'i ndajemi këti problemi derisa ata banorë Rofshi ngrat, rofshi ju, rofshi, rofshi. Faleminderit. Rofshi edhe ju. Edhe roft partia. Ashtu, natën e mirë, faleminderit. Se pa ju, ne jemi kot.